internet, kemi pak internet të shfrytëzojmë lidhjen me fanzonën Sheshin Skënderbej, është Matilda Brau. Matilda, ndryshe nga dje, sot s'pas ka vënd ma. Përshëndetje, Jonida. Jemi në Sheshin Skënderbej, sa po kam baruar ndeshja mes Francës dhe mes Spanjës dhe Kroacisë, të cilat janë dy ekipe me të cilat do të luaj dhe kombëtarja jonë. Sheshi Skënderbej është mbushur me tifozë për të pritur ndeshjen e famshme dhe të shumë pritur. Do marrë opinionet e shqetarve dhe të tifozve që janë këtu. Sa më shpejt për shfrytëzu linjën. Sa do të dalë rezultati sot? Po, shpesojmë shumë fitojmë. Mjafto edhe 1-0 vetëm fitojmë. Shpesojmë një gol të Brojës. Kush do ta bëj golin? Broja, po edhe Asani nuk ishte keq. Vetëm mjafto fitojmë. Kjo është. Pse mendon se do ta bëj Broja apo Asani? Po, sepse Broja ka qenë në një moment shumë vështirë me këto dëmtimet, edhe ndoshta shpresojmë shumë që të jetë shpërthimi i këtij tunel European. Shpresojmë shumë. Mjafto vetëm fitojmë, çon pika kush e bë golin. E rëndësishme vetëm fitojmë. Shpresojmë shumë. Po ju, sa mendoni se do dalë rezultati sot? Kush do bëj gol? Broja, Asani. Pse? 2-1 rezultati, kok. Me sa kuptoj janë lojtarët e tu të preferuar. 2-1, ja dha një italianëve. Lojtarët të duhen gjithë, po këta janë sulmuesa, nuk do poj Strakosha se Berisha gol. Vedo këta të janë. Për shëndetje, Quna. Sa do dalje rezultati, so? 0-2 për Shqiprin. Cili do shënoj gol, si pas te? Asani dhe Bajrami. O pëse me ndonë sa ta? Po se këta dy ka shumë më shumë gole vazhdimisht, u që... Për cilësi shikon ti të këta? Luaj në Europë, që kanë cilësi shumë të mira. Që të dy? Pasaj Asanin e kemi parë që a gullash nga bërë dhe sot shpresoj të bëjë një super gol. Lojtari jo ti preferuar në të formacion? Gjimshiti, mbrojci. Pse nuk mendojnë që Gjimshiti mund të bëj gol? Po është mbrojtë, sa mund të dali për para në sunë, tjesh po patëm në i korën e veç ati mund tjetë mundësia. Matilda, e shoh atmosferën. Sa duhet, mendoni që do dalje rezultat, jemi naj. Shpresoj 0-0. Nuk duha të humbim. Sa pragmatit, dhe dhe në duha të... Sa duhet dalje rezultati, sa. 2-0 për Shqipërinë. Okej, një vajzë guximshme më në fond. Aslan.